E keni ndjerë ndonjëherë sikur mendja juaj po punon kundër jush? Si të jeni të bllokuar në një cikël stresesh, dyshimesh dhe frikërash që s'i kontrolloni dot? Hipnoza nuk është magji, është shkencë, një mjet i fuqishëm psikologjik që na ndihmon të hyjmë në kontakt me mendjen tonë të pavetëdijshme, aty ku ruhen besimet, modelet dhe plagët tona të fshehura. Përmes teknikave të bazuar në psikologji dhe hipnozë klinike, ju mund të zbuloni si të çliroheni nga modelet që ju pengojnë të forconi vetëbesimin dhe të rimerrni kontrollin e jetës suaj. Në seminarin tim të ardhshëm do të mësoni jo vetëm si funksionon hipnoza, por edhe si ta përdorni atë në jetën tuaj të përditshme për rritje personale, qartësi mendore dhe balancë emocional. Ky është një udhëtim drejt vetëdijes dhe ftesa është për ju. Regjistrohuni tani dhe bashkohuni me mua në këtë eksperiencë transformuese. Rezervo vendin tënd sot, vendet janë të kufizuara.